Surbi me Molotov i mbrëmjes së datës 27/6/2019 punë në një shkollë në Bushatë e Vaudejës, e cila shërbenëve si këzë zëmër 6 me pasojë, kisa që patë një farë iluzioni për reflektim të opozitës pas protestës së vetme paqësore të saj me datën 21/6/2019. Por nuk ka befasuar shumicën e shqiptarëve, aq me pak qeverinë apo edhe mua personalisht. Sepse ndërimi i qindjes nuk ndron zakonin, i cili del bashkë me shpirtin si çdo popull. Zjarri i mbrëmshëm, ndjekja materiale zgjedhore dhe plagosja e tre punojësve të policisë së shtetit nga një grup sulmi i përbërë kryesisht nga punonjës bashkisë Vaudejës është një shprehje shembullore e paramilitarizimit të një partie që ka humbur jo vetëm arsyen, por tashmë edhe pseudo kauzën e saj. Aq sa i ulët ishte sulmi ndaj shkollës ku është vendosur KZZ-ja, kaq e nevritshme ishte edhe tentativa e drejtuesve të opozitës për të larguar nga akti kriminal i militantëve të tyre, duke përpjekur si gjithmonë që nga nxitës të agresionit të kthehen në viktima të tij. Në mënyrë sa të paturshme, aq dhe qesharake ata akuzuan policinë se pas ka sulmuar dhe plagosur veten në ndretimin e ministrit brendshëm dhe të kryeministrit. Pra, si pas këtyre haqiqamilistëve të rikthyer në skenë pas 100 vitesh, punonjësit e bashkisë Vaudejës dhe familjarët e kryetarit saj pas kanë zbatuar urdhrat tonë për dhunë. Përpjekja e opozitës për të larguar për para qytetarëve shqiptarë dhe për para partnerëve strategjikë Shqipërisë, të cilët janë investuar për stabilitetin dhe demokracinë e vetit, tregon një qartë se në çfarë gjendje të rënduar të mendore dhe në çfarë katandisje të ulët morale janë sot drejtuesit e revolucionit imagjinar për pengmarrjen e zgjedhjeve. Sjellja kriminale e përfaqësuesve të opozitës në Bushatë të Vaudejës dogji jo vetëm një pjesë të materialeve zgjedhore që do të zërcohen në kohë, por dhe urbatjen cinike dhe hipokrite të drejtuesve të saj për të luajtur me standarde të fishta në komunikimin publik dhe ato ndërkombëtar. Sidoqoftë, incidenti i mbrëmshëm nuk mund dhe nuk do të çnojë as pak integritetin e zgjedhjeve. Zgjedhjet do mbahen në të gjithë vendin, në pajtim të plotë me kushtetutën, me kodin zgjedhor dhe me legjislacionin e vendit, si dhe me mbështetjen e vendosur partnerëve strategjik të Shqipërisë. Për arsye një serie shkelje shtrënda të detyrës dhe të ligjit, të cilat kulmuan mbrëmje me sulmin ndaj KZS nr. 6, të realizuar nga punonjës të bashkisë Vaudejës, kryetari i saj do të shkarkohet sot nga detyra me propozitë të ministrit brendshëm. Me njëtin fakt, do të ketë cili do që autoritetin e krye bashkiakut do të përdorë për të penguar zgjedhjet duke i kthyer apo lejuar punonjësit e bashkisë të sillen si forca të dhunshme paramilitare. Në këtë rast, shpreh mirënjohje e thellë për angazhimin profesional të policisë së shtetit dhe garantoj qytetarët se askush nuk do të vejohet të krijojë pasiguri dhe destabilitet në vend për qëllimet mbrapshta partiake. Në të njëjtën kohë, ftoj qytetarët që të distancohen nga thirrjet politike për të marrë pjesë në veprimtari antiligjore, pasi pasojat janë shumë të rënda dhe jo rallëherë personat pa informuar apo të bënën presion nga kryetarët të caktuar bashkish kanë rënë viktim e këtyre angazhimeve. Së fundi, u përfitojnë gjithë drejtuesit bashkive që të marrin masa për të ushtruar me përgjegjësi të lartë shtetërore detyrën e tyre për të garantuar kushte optimale për qytetarët e tyre që të mund të ushtrojnë të drejtën për të zgjedhur, të mos merren me veprimtari penguese dhe me bravat e dyreve të shkollave të përcaktuara tashmë si qendra votimi,
sepse kështu bën jo vetëm qesharak, por dhe subjekt i kodit penal të Republikës së Shqipërisë. 30 qeshori është data e zgjedhjeve, dhe zgjedhjet janë të popullit shqiptar, as partive, as bashkive. Faleminderit.